Realiteti ton. Po da, të mërshme. Strategu. Po jo, të mërshme. Sërëzështë është të mërshme dhe menoj që është gabim. Po adin që është politikisht menoj që tash kena me fitu, sepse është kriju një problem teknik, është bu një proces teknik, umbledhën kuintje, bënën shumat madhe se që është dosh me bu, tash qeveria që përshirë të shëjpe, i dha diso tash atë që unë e pjungoj juve për këto procese, edhe e shtyn tash për 3 muaj dhe rinë 6 muaj këtë punë, edhe e teknikisht, që dhe teknikisht... Qeveria, kur kjo është vendimi i bankës qëndrore, kjo është institucioni pavarën. E më falë, falë. Ajo është me fitu për jena politikë. Ja, ja, kjo është. Edhe tash ka me fitu për jena politikë. Kjo është institucioni pavarën për cilin nuk vendosë qeveria. Kush fiton për jena politikë dhe ku? Kosova, mas që sojna. Vetëm, a nuk po rizikohet partneriteti... Ja, nuk po rizikohet sepse për ndërgjën në fund. Jo, se përfundova. Se duhet kjetë edhe mirë besim, parashikueshmëri ndërmjet partnerve. Në kushte normale. Se këtu një problem që shpesh poshtrohet. A mund t'i besojnë qeverisë ose kujdo, se partnerit duhet besuar, që nuk do të befasojnë në të ardhmen me hapa të një anshëm, që pastaj do të shkaktojnë trazira... Do shta mund të themi të pa nevojshme. Dëgjoj, në kushte normale, unë e thash fillim, kjo nuk ishtë dashas me egzistu këtë takim, se si shdasht ata me ardhë heq me ngritë këtë qështje. Por me vetë faktin, që është kë kërcnim ka që i rondë, për një teknikalitet të pambarën politikisht, në fund mund të themi se ajo është bërë edhe kë kërcnim për shkak të mos pasë së një fushate vetë disuese dhe informuese me ko dhe të nevojshme. Mendoj që kë... Kë është bërë për dy, edhe për shak të mosfëshatës, po edhe për shak të humbjes e besimit të ndërpalë që pajtohna me Ilirin. Nuk ka besim se në kushte normale, këto nuk ishdasht as ambasadori me kryeministri më marë, po ishdasht nivers nivellit ma të ullët, që këshin majtë një komunikim ma direkt, ku këshin kërku me uzgjatë që kjo për shak të kësaj, kësaj, kësaj. Me vetë faktin që duhet me ungrit kë diskutim në nivel kaq të nalt që me shku në takim në katërsy, diçka nuk është në regull. Une po e pranoj që diçka nuk është në regull, po që ka po më dhe ma shumë është... Apo humbet besimi. Besimi është dëmtu, si dëmës në vitin e fundit, edhe... Dhe ta shëllë ngushtohet ajo hapsira e tolerancës. Por që ta e thash, dikush du të më nal, edhe me investu shumë që mu këthy këtë besim, sepse kjo nuk është normali. Kush du të bëj? Qeveria, në këtë rast është nia. Po tërë, pëse po jalem fajin ambasadorve atër? Sepse teknikisht është faji tyne. Pse? Se nuk është duhet mu marrë këta me këtë punë. Adratik, nuk duhet ambasadori i Gjermanis me shkru në Twitter për një teknikalitet të bankës qëndrore. O shumë e ranë për neve si qytetarë. Nuk është teknikalitet. Ajo, ajo për politike. Nuk është teknikalitet kjo. O është teknikalitet. Zbatimi një regulore të BÇK-s është teknikalitet. Po, po. Nuk është ambasadori Gjermanisë më marrë me këtë punë. Sot jemi me... është shumë debat e interesant. Sot jemi me gjasht. Me datën. You're diverting. Sot jemi me datën gjasht, apo? A i kanë marrë pensionet, ndihmat sociale, qytetartë e Republikës Kosovës, komunitetit që ju vinë nga Serbia. Që është nëva me heret. A e dim këtë informat? A i kanë marrë ajo. Une ajtë jo. Se që është i teknike, po thu. Me që është i teknike. Jo, jo. Me që është i teknike, a i kanë marrë. Dhe nëse nuk i kanë marrë, shteti duhet me dhonë një përgjigje. Pse nuk i kanë marrë? Se një shtetë me dhonë përgjigje? Jo, një. Ska asë një obligim për atë unë shteti Kosovës. Jo, jo. Sigurata qytetarët kishin hynë sistemin e këti shteti, e atëherë